nga kani sur seanca. Po, do doja që ne të shkojmë në këtë moment e brenda ambienteve të parlamentit. Falenderoj për përjashtuar nga seanca. Raport. Jeni përjashtuar nga seanca. Ju lutem dilni jashtë, jeni përjashtuar nga seanca. Atëherë, zonja Konomi, deputetët tërhiqen nga fjala. Faleminderit, seanca mbyllet këtu dhe shihemi në seancën e radhës. Dhe ju kujtoj, deputet, që të gjitha aktet tuaja kanë pasoja. Dhe si pas regulores edhe do të shqyrtohen. Seanca mbyllet, për seancën e radhës do të njoftoheni. Faleminderit. Duar kështu seanca plenare, teksa risjellim edhe një herë tensionet cilët nisën në këtë seancë sikundër opozitarët patën bërë me dije.